Por shpresoj që kena më knaq të gjithë si bashku. Sonte është një natë shumë e veçantë për mu dhe pas këtyre 5 këngëve du m'ju kthy mbrapa ku gjithçka ka filluar. Unë sapo i festova 16 vjetorin e lindjes në Tiranë, ku edhe inqizova këngën time të parë me titullin Harrimi i dashurisë. Bashkë me Edmond Xholalin dhe Agim Doçin. Është një këngë shumë e veçantë për mua, më jep shumë emocion. Aty ka një gjithçka, një ëndër, një shkendi, dhe aty ka lind një supernova. Tani vazhdova në Kosovë, ku i kom inqizu këngë si Rallë për Mall, I pa Bes, Me Balon Fitiu, Në Arsim Bunjakun. Rallë për Mall më çoi drejt Polifestit, ku edhe fitova çmimin tim të parë. Aty në Krasni që I ka një zërin tim dhe më kam mbështetur prej asoj dite dhe I sot, jam shumë falënderues. Tani erdh kënga magjike. Aty ka hyrë në jetën tim Florent Boshnjaku. Si këngë si bakterit, çuni mamës, veç me të pas ty, e tjere. Jo kanë vetëm fillimin I rrugtimit bukur që na ka pru deri te ky koncert I madh Supernova. Dhe Florent, pa ty, nuk isha qenë 100% me dhoni këtë skillë sonte, kështu që faleminderit shumë. E ki bo bashkë një band të mrekullueshme, e ki bo bashkë një orkestër magjik, dhe mos dhe harrojmë zotri Alfred Kaçinarin. Faleminderit shumë.